çfarë mendoni për dënimet që i jep gjykata ndaj të akuzuarve? A janë të drejta dhe a shkojnë sipas mënyrës si duhet? Unë mendoj që janë shumë të drejta, sepse gjykatës e kanë kryer një shkollë, edhe ata kanë kryer në Kosovë në Universitet të Prishtinës, një prej universiteteve më të para edhe më të njohura shqiptare në ish Jugosllavi. Prandaj vendimet e këtyre gjykatës janë shumë të drejta. Çfarë po mendon për rastin që e ka sulmuar dhe e ka vrar atë vajzën? Çfarë po mendoni ju? A duhet më u jap dënim i përjetshëm apo sipas mendimit? Gabim është më dhonë dënim i përjetshëm, ai do të më kallëzuat të krejt rasti se që shupon. Mirë është me kallëzuat dhe familjarët e asaj çikse dhe krejt që ka ndodhë ngjarja, gjykatë si e merë vendimin në basë ngjarjes, në basë faktëve, jo përmenshë. A jo dënim të përjetëshëm, s'ka pse mu dënu i përjetëshëm, sepse edhe nështë ka pas faj. Unë nuk ju më kona të, nuk e di, po nështë ka pas faj edhe jo. Djeta do të me shtrëngu dënimet. Po a mira, drejta janë të mira. Po nëse ka është vepra, pse jo? Në varët, qëfarë krimi ka po zdo përsa. Unë me nëjë që të të me dhonë dënim përjetëshëm. Na i kemë ligjët e mira, gjukatët e mirë, prokurorët, avokatë, sëtë, shto vese që bëhën gabime. Po mendoj, unë e po mendoj që është.